Ambasadori Amerikanë në Prishtin, Filip Kosnet, u bërë i thire të martën subjekteve politike që të punojnë shpejt për formimin e institucioneve që do t'i shërben një dhe për të përbadur me sfidat e ngutshme. A i bërë këto komente pas takimeve me kryetarën revizës vetë vendosë Albin Kurti, subjekti të cilit do li fitu si zgjedeve të 14 shkurtit dhe ushtruese në detyro e prezidentës e Kosovës, Vjosa Osmani. Ambasadori Kozne shkroj në rritës sociale se ka uruar Zotin Kurti dhe levizim vendendosje për fitorin e sëdjeles dhe kanë diskutuar për rrugën për para të Kosovës. Edhe bashkimi evropian tha një ditë më parë se për e formimin sa më shpejt e institucionove të Kosovës dhe për shiren e saj në bisedimet për normalizimin e mardanjive me Sërbin. Por Zoti Kurti, që i pritë të jetë edhe kryeministri arshëm i Kosovës, ka thënë se për parësi e punës do të jetë për falja me sfidat e brendshme dhe jo me Sërbin. Në një intervjis për agjensin e lajmeve asosjetet Press, Zoti Kurti tha se bashkim e Europian duhet të dalë një mbili plan marshal për Balkanin përndimor për të rritur ekonomin në rajonit, duka luduar në planin marshal të shtetëve të bashkuara pas luftës e dytë botrore që kështë ndimuar i më këmpen e Evropës. Zoti Kurti tha se bisedimë me Sërbin duhet të vazhdojnë me një qëndrim të përbashkën dërmje shtetëve të bashkuara dhe bashkimit Europian. We believe that in order to have solid dialogue with sustainable agreement, Uh, there is needed a different approach Ne besojmë se për të pasur bisedime të qëndrueshme, me marrveshje të qëndrueshme, duhet një qasje ndryshme nga ajo transaksionare, e cila ishte tipike për administratën e mëparshme të shteteve të bashkuara, si qasje transformuese dhe transatlantike. Zoti Kurti tha se Washingtoni dhe Brukseli duhet të jenë në të njëjtën faqe kur bëhet fjalë për Ballkanin Perëndimor, pra sipas di duhet të vendoset një dimension transatlantik i bisedimeve ndërarmë. Qendrimet televizive vetë vendosje rreth bisedimeve kanë nxitur vazhdimisht debate rreth mundësisë së ndërlikimit të përpjekjeve ndërkombëtare për të dhënë fund procesit të zgjidhjes së problemeve ndërmjet dy vendeve që aspirojnë integrimet evropiane. Lëvizja vetë vendosje shënoi fitore të thënë në zgjidhje të së dielës. Tashmë janë numëruar të gjitha votat e hedhura të dielën në kutitë të votimit dhe kjo parti ka fituar afër 48% të votave. Komisioni i Qendror i Zgjedhjeve tha se është në pritje të fillimit të numrimeve të votave me pas dhe atyre të hedhura me kusht, një proces ky që mund të zgjasë për shkak edhe të numrit të madh të votave nga diaspora. Rezultati i zgjedhjeve nuk pritet para çës sfidë për krijimin e qeverisë re për të cilën nevojitet një shumicë e thjeshtë prej 61 deputetëve, por sfidë mbetet sigurimi e 80 votave apo 2/3 të deputetëve që kërkohen si kuron për të votuar presidentin e ardhshëm të vendit dështimi për zgjedhjen të cilët mund të çojë prap vendin në zgjedhje Przeren Amerikas je onad šel v Prištin.